Ajo që admiroj tjetër tek ty është që në një lumë të madh ose në një det të madh që po na përmbyt me veshje, me industri që më the se kishte edhe një emër, si quhet, fast? Fashion quhet. Fast fashion. Po, Do të veshje thënë, të shpejta. Po. Pra, në një det me veshje që po na përmbyt nga platformat e shitjes online, nga rrobat second hand, por edhe nga rrobat e reja, sepse ne e dim që poshtë çdo pallati, në çdo lagje, katër prej 5 apo 6 dyqaneve janë me veshje, që do të thotë duhet një guxim i madh të ëndërrosh dhe të shpresosh që në këtë mori të madhe mode dhe tekstili, ti do çash atë tunelin tënd, do me thënë, edhe do gjesh klient që të blejnë veshjet e tua. Është trimëri shumë e madhe, mendoj, apo jo?